Kemi Gjermanin thash më agresive dhe ka qenë e para në fakt Ministria e Punëve të Jashtme që ka kritikuar zgjedhjet. Kemi një heshtje nga ana e Francës, ndoshta po merret edhe me punët e brendshme, me riorganizimin e qeverisë e gjëra të tjera. Mendon se edhe Europa do të ketë tashmë një qasje tjetër, po presin që Vučić të ndryshojë regjistër sa i përket qasjes ndaj Kosovës. Çfarë po ndodh me perëndimin në raport pra Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara, kryesisht Francën, sepse tashmë dihet se Franca dhe Gjermania janë aktorët kryesor për dialogun Kosovë-Serbi. Gjermania është më semi pritur qasja, po Gjermania ka kuptuar që nuk mundet t'i mbështesësh aktor si punë Vučić dhe t'u japësh të gjithë mbështetjen politike duke e shpresuar që ata do ndryshojnë kurs. Zgjedhjet që u bën në Serbi ishin mëse të qarta që ato nuk janë të rregullta. Shumica aktorëve kanë kërkuar që të ketë zgjedhje të reja. Gjermania ka qenë shumë herë me zë më të lartë dhe ajo është një zhvillim pozitiv. Por neve çfarë duhet të mësojmë nga këto është që pavarësisht se gjithë suportit që i jepet Vučićit në këtë rast, nuk është se ka sjellur ndonjë pozitivitet mbrapa. Neve po ta shikojmë për sa i përket patentave me Kosovën, ka patur shumë vite që ka patur diskutime, ka patur acarime të jashtëzakonshme dhe mbasi u kritikuar nga Gjermania për zgjedhjet e brendshme, Vučić në mënyrë shumë të qetë i njohti patentat e Kosovës dhe pak a shumë ajo është një zhvillim pozitiv, po kjo ka qenë qasje që po bën. Dhe ne tani le të shpresojmë që Europa të jetë shumë herë më e zëshme për sa i përket këtyre zhvillimeve që bëjmë, sidomos një herë kur vjen puna që vjedhin zgjedhjet. Mendon se Vučić do ta ruaj këtë qasje të tij kundër Kosovës, kundër NATO-s, pro Rusisë ose kundër sanksioneve? Apo edhe Vučić do të bëj zgjedhjen e tij gjatë këtij viti mes lindjes dhe perëndimit? Ai është më së qartë që ai është pro lindjes, pavarësisht sepse ai e marketon veten sikur është një lider global edhe që i ka lidhjet nga të gjitha, po është më së qartë që ai është një lider lindor nga qasja e tij. Po, çfarë neve mund të shikojmë është që Vučić ka goxha probleme të brendshme dhe siç po e shikojmë, domethënë nuk ka kthyer shtetin në një shtet policor, dhe që po e mban me sigurinë e brendshme dhe ajo nuk është se do ketë një rezultat shumë pozitiv, sepse edhe në Serbi ka goxha probleme edhe me emigrimin e të rinjve, që shumë prej tyre po largohen nga Serbia për shkak të situatës së brendshme dhe nuk është se kjo do jetë një politike qëndrueshme. Që mendoj se do ketë zhvillime edhe të brendshme, gjithashtu ne kemi parë që në Serbi kanë mbi 6 muaj që po bëhen protesta pothuajse çdo javë dhe protestat janë goxha madhështore, pavarësisht sepse ai mundohet që ti bllokoj apo me median që po punon që mos i bëj shumë zë, po brenda po dobësohet jashtëzakonisht. Edhe zgjedhjet e fundit treguan që ai është vërtet shumë i dobët në qoftë se do ketë zgjedhje vërtet të lira të brendshme. Dhe besoj se Perëndimi e ka kuptuar këtë që ai nuk është më një partner që mundet të punohet, sepse problemi është se Serbia ka një influencë të jashtëzakonshme në Ballkanin Perëndimor dhe po shikohet si problematik. Dhe besoj se kjo duhet të ketë një farë zgjedhje, po është më semi se ardhur që Britania e Madhe ka ngritur zërin, po shikojmë edhe Gjermaninë që bëhet më proaktive. Tani të shikojmë. Unë nuk kam shumë besim te Franca, sepse Franca gjithmonë ka qenë shumë pro serbe për shkak të lidhjeve që ata kanë, për shkak edhe të lidhjeve fetare që ata kanë, po duhet ta shikojmë si do zhvillohet. Do t'ju faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ditë dhe vit të mbar. Ishte shumë kënaqësi për mua. Ditë të mbar.